Falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot, sa janë shti vetëmi që meriton falenderim. Ai nuk ka fillim, ai nuk ka mbarim. Ai është i gjithdijshëm, i plot fuqishëm. Ai jep jetë, ai merr jetë, ai përcakton gjeni, ai jep furnizim. I madhi Allah Dhul Gjelal, të falenderojmë për çdo dhunti që na i ke dhuru. E me theks të veçantë, në këtë ditë gjumaje, në këtë moment gjumaje, i madhi Allah Gjeleshanu të falenderojmë që na i ke mbush zemrat e tona me iman të pastërt për ty. Iman që jep shije jetës tonë, punës tonë, veprimtarisë tonë, dynjas tonë në përgjithësi, e do të jep insha Allah edhe ahiretit dhe xhenetit tonë. Të falenderojmë i madhi Allah Gjeleshanu wa Gjele Gjelalu, që na i mbushe mendjet tona me mendime të pastërta, të mira, progresive, produktive, për këtë botë, për njerëzit e kësaj bote, dhe për obligimet e kësaj bote dhe të botës tjetër. Të falenderojmë i madhi Allah që gjoksa tona i zgjerove, zemra tona na i pastrove, e na i mbushe plët dashuri, respekt, mirë kuptim, falje, humanizëm e tolerancë. Të falenderojmë i madhi Allah që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove vlad, e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur shpesh herë ndoshta nuk jemi dhe aq meritor. Përshëndetit, selamat qofshin për Muhammed Mustafan, mësusi njerëzis, ambasador i këtij nën qielli dhe doktor i zemrave të njerëzis. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra. Jemi duke folë me ka disa gjuma radhazi që islamin ton të nxjerrmi nga xhamia dhe të dalim me të në mejdan, në punën, veprimtarin dhe të profesionalizmi ynë. Më lejani sot që të ndaj me ju një bisedë të Imam Ahmedit për deri sa një ditë po ligjëron e njëri nga xhamatët e xhamis e pyeti: Imam i dashur, a je i kënaqur me këtë pjesëmarrje kaq masive në xhuma? A je i kënaqur? E imami ju përgjigj: asnjëherë, s'jam i kënaqur. Si morë imam je vërbu e nuk po e she xhamin plot? Si mor imam je vërbu? On, në 2004-ën kur e kena lëshu këtë xhami, e 2005-ën, mas shumë të i xhamat i kena pas 28 derin 32 vetë. Si mor imam je vërbu? A nuk po e she që edhe në barë po falen? Si nuk je i kënaqur? Tha, nuk jam i kënaqur, por imami ju përgjigj me qetësi dhe i tha: i verbër është ai që vjen këto dhe nuk ndihmon njerëzit me nevojë. I verbër është ai që i ia kthen fytyrën kiblës dhe ia kthen shpinën jetimit dhe atij nevojtarit. I verbër është ai që vjen këtu dhe ju për ulër Zotit, ju për ulët Zotit Dhul Gjelal dhe ju kërkon njerëzve lëmosh. I verbër është ai që e kemi në saf të parë në xhami, por mungon në vendet ku është nevoja me u kon ai, kur nuk e kemi të parë aty. I verbër është ai që rri në krah nesh në xhami, por nuk e thot të vërtetën asnjëherë jashtë xhamis, kur rrin do thot me njerëz. I verbër është ai që jep vetëm një herë ku ka mundësi me dhonë shumë herë. Shumë herë na kena mundësi me dhonë. Hoxha kum pru Llosterin në 2005-ën, ma kur nuk jep. Hoxhi kum pas një munionit, në kontinuitet do të me dhonë. Në vazhdimësi do të duhet me dhonë. I verbër është ai që agjëron Ramazanin, po nuk agjëron dhe nuk e stagnon vetveten e vetë
nga haramët. I verbër është ai që çabës i ban tavaf, por nuk ka vizitu asnjë të varfër, asnjë të sëmur dhe asnjë hallëxhi asnjëherë. I verbër është ai që thot Allahu, e ngrit zonin Allahu Akbar me të madhe, dhe i ka harru prindrit e vet, bashkëshortën e vet, e vladët e vet, vllaznillokun e vet dhe njerëzit në përgjithësi. Ah, ne që ngishtin Allah të bërtit. I verbër është ai që falët e që agjëron, por në tregti dëvjedh e të mashtron. I verbër është ky njeri, falët, agjëron, te peshorja dëvjedh, të mashtron. Kur që kesh me ble, thot, vesh për ty, kesh me me kem ekstra. Kur të posh, vesh për ty, ta ka dhonë mas shtrajti. Dëvjedh e të mashtron. I verbër është ai që del para Allahut në namaz, ndërko zemrën e ka të nxirë me hased, me inat, me gjelozi, me përbuzje e me dashëkeqësi. I verbër është ky njeri. I verbër është ai që dallon namazin e tij nga sjelljet e tij. Nuk guxon besimtari me dallu namazin me sjelljet. Konform qysh e fal namazin dhe qysh sillet në namaz, duhet me korrespondu edhe jeta dhe sjelljet e tina si kur ka qenë, do thot, në namaz. I verbër është ai që falet dhe ban zulume dhe indimon zulumqarët. Indimon zulumqarët. I verbër është ai që falet dhe durti ka për plot të përlyme me gjak. Për plot të përlyme me gjak. I verbër është ai që merë disa nga islami dhe lën shumë tjera nga islami. I verbër është ai njeri. Me këto fjalë krejt të pranishmit heshtën, pasit që të gjithë, i nga cmoj nga pak, pes bosun e pak. Gjithi prejki nga pak, e pi këtyve dhe të 15-ve që ka i numrum, edhe unë edhe na, bukur shpesh në gjindëmi në rejshtat e këtyve do të që ka i numrum. E doshurit e me vëllëzër dhe ju motra, në momente kur sulmohët mës shumëti, apo kur sulmohemi në mës shumëti, neve duhet të shfoshmi besimin e pastërt. Në momentet kur sulmohemi mës shumëti, identiteti ju në duhet të pastruhet e të rritët edhe më shumë. Gjën primore, esenciale, që duhet të bëjmë ne, është që të jemi të lidhur me njëri tjetrin. Nëse dëshirojmë të mbesim ashtu qysh ishmi në bazë, duhet të kthehemi të shpirti i fjallës së Zotit që e ka kristalizu në Kur'anin famëlartë, ku thot Allahu Dhul Gjelal, wa tasimu bi hablillahi gjemian, wa la tafarraku, dhe kapuni që të gjithë ju për litarin e Allahut, dhe mas u përçani, kapuni të gjithë ju për hakun, për të vërtetën, kapuni për fjallën e Zotit, për fjallën e profetit, kapuni ju me njerëzit e ditur, kapuni ju me njerëz besnike të sinqert, familjar që janë për plot njerëzillak, kapuni ju me njerëz që janë vizionar, kapuni ju me njerëz të cilët bëjnë punë për të bërë shembull dhe mostër për të mbetë për gjeneratat edhe pas 100 viteve që do të vinë. Kapuni ju se vetëm të këtil ju shpëtani. E Allahu Dhul Gjelal po na i kujton dhe po na thot, wa dhkuru ni'met Allahi aleikum in kuntum a'daan,
فألف بين قلوبكم. Kujtane, kujtane, kujtane një mejtin e Zotit Dhul Gjelal, idh kumtum a'daen, ju i një kont për qam, ju i një kont për qam, e fuqia e Zotit ja bashkoj zemrat juve, fa asbahtum bi ni'metihi ikhwana, e me këtë mirësit Zotit, ju i një bo këtë vlazën. Me këtë fuqit Zotit jeni bo krejt vlazën. Kujtën e mësimin e Zotit, se ju ishi armisht të njëri tjetrit, e Zotit Dhul Gjelal ja vzbuti zemrat. Të doshurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, në momentin që përqohemi, ne kthehemi në kohën para Islamit. Neve kthehemi në kohën dhe epokën e ignorancës. Kur erdhi Islami, i bashkoj muslimanët. Duhet ta di çdo besimtar që mos të shiqoj të metat e tjetrit me mikroskop, mirë po t'i eliminoj dhe t'i anashkaloj dhe t'i modifikoj edhe t'i ta këshillon që t'i mbulon dhe më mos t'i përsërit. Vetëm në këtë formë neve ecmi përpara, e njeri pa të meta nuk mujna me gjetë, si kur që edhe shok pa të meta nuk mujna me gjithë. Profeti Muhammed në ka thonë, men talebe sadikën bila ujub, bëkje bila sadik. A i njeri cili e kërkon një mik, një shok, pa të meta, a i ka me met pa mik dhe pa shok, se s'ka me mujtën do thotë për ta gjithë. Çdo njeri nga ne kemi të meta, detyra jonë është që mos t'i shiqojmë të metat e njeri tjetrit, por t'i shiqojmë për parësit, pozitivitetin e njëri tjetrit. Kujtojmë kur profeti Muhammed alaihi salatu wassalam shkoi te ansarët dhe i pa dy fise që përsëri i kishin vëz gjakrat, flokrat, i kishin vëz, e shkoi profeti me shpejtësi dhe ju tha, a u përqat, a u kthyt në ignorancën e mahershëm përsëri, e unë jam në mesin e juj? Si komun si, unë e në mesin e juj, e ju me u përqa. Doshurit e me vëllëzër dhe ju motra, në mesin ton, fizikisht, nuk e kemi profetin Muhammed a.s. Po masimet e Muhammedit i kemi, fjallë të Allahut i kemi, pes herë në ditë e zonin a thërret, pes namazët, dhe thot i flos, i falem, haqji e agjerimin a bashkan, e shumë, e shumë, e shumë gjëra i kemi në mesin ton, vallaj është tur pe Zotit Dhul Gjelal, që neve me u përqo, ne profetin Muhammed, nuk i kemi fizikisht, po gjithmonë e kemi në kujtesën, në zemrën ton, veprimtarin dhe fjallët e tina, e Allahu Gjeleshanu hu, jep dy garancione. Allahu jep dy garancione. Garancia e parë thot, wa ma kana Allahu li ju adhibahum, wa anta fihim. Nuk ndodh që Allahu me denu një popull, e ata në mesin e kanë profetin Muhammed. Na se kemi fizikisht, Allahu nuk na dena neve, për deri sa fjallët e ti, sunetin e ti, neve e pasojmë, e ledzojmë, e shqiptojmë, dhe e praktikojmë, Allahu nuk na denon. Dhe dyta, wa ma kanë Allahu mu'adhibahum, wa hum yastaghfirun. Allahu nuk e denon as një njeri, për deri sa ata i kërkujnë falje Zotit Dhul Gjelal. Andaj në këtë ditë dimri, uthtimi, punë e angazhimi, kur do që t'jemi dhe ku do që t'jemi, Allahut estagfirullah, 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 se madam neve i kërkojmë falje Zotit, Allahu Dhul Gjelal neve nuk na dënon. Andaj, ti qëndrojmë dhe të qëndrojmë të bashkuar, sepse vetëm të këtil mbesmi të fort, gishtat e dorës tonë, një nga një, mund të jenë shumë të lekësht dhe të pafuqishëm, por kur ti bashkojmë, bëhen grosht dhe japin një forcë shumë të madhe. Nëse dojmë të jemi të fort jashtë, para prakisht duhet të jemi të fort
mbrenda. Kur të jemi mbrenda të lesh të dopt, edhe jashtë kemi me qenë të dopt. Andaj, krejt në fond, ta kujtojmë profetin Muhammed, busqeshin e fundit që e dha. Busqeshin e fundit e dha, e përmes kësoj busqeshje, dha një mesazh të madh që neve me dhjetra libra mujna me i shkru dhe duhet me i lexu dhe me i praktikuan. Përmes një busqeshje, profeti Muhammed, pak dit para vdekjes, nuk mujti me ju prind xhamatit me dal imam. E nga dera e dhomës së tina, i tha familjarve, më nxjerrni derën e dera e dhomës dhe hapni, po du ti shok vëllezrit e mi. E kur e hapën derën, profeti po i shiqën shokët, ka po e fali namazin, e busqeshi fort. Ash një arsye që ka busqesh, po gëzohet që umetin dhe shokët e ti po i shetë të bashkuar. Doshurit e mi, dashaketësia e një pjesës apo grupit të cek, të pak, të muslimanve, të cilët kur na shohin të bashkuar, ata plesin dhe morin, arrest kardiak morin, nuk guxoj neve më na kthym mbrapa dhe më na përqo në mezveti, por neve duhet më na forcuan, ashtu që shka thonë njani prej ulemave të mdhej, Hasan Hudejbi, thët, kur flet për përqarje dhe mos pajtimet, thët, muslimanët duhet t'i ngjasojnë atyre tullave, që printet tonë më herët kanë prej tulla me lëqë, e kanë mbaru një farë si objekti, e pastaj flokën e kanë shti përfuni atyve që janë kanë t'lyme me lëqë, e i kanë hop nalë dovrima për medalën t'ymi. E thët, floka i pjek. Për qarjen që dikush do në më nashti, neve do të më nafërcu. Këty mi del, sa shte loshe, do thot del, e të këtil, dojmi me qenën, do thot neve, Allahu na përdurët për hajrë dhe për të mirë, Allahu na i bashkov zemra tonë, mundësit tonë, fuqitë tonë, intelektuale, ekonomike, politike, e gjëra do thot të tjera, për dë vetëmi në qëllim, që me i shërby njerëzimit, që me e knaq të madhin Allah Gjellëshanu e Gjellëgjellu dhe na me qenë pikë referince se kështu na dënë Zotë i Dhul Gjellal të bashkum. Walhamdulillahi Rabbil Alemin.